gëzuar dhe për shumë vjetë të gjithëve, gëzuar fjetje e së të rëshenë të sonë. Ti ngëllon pak e çuditshme, sepse në ditën e fjetjes së një njeriu, ne urojmë njëri tjetrin gëzuar. Po është e vërtet, sepse nuk është fjetja e një njeriu të zakonshëm, është fjetja e së të rëshenë të sonë, fjetja e nënës së Zotit. Edhe arsyeja pse e themi sot gëzuar njëri tjetrit, ashtu si shumë bukur na i shpjegoi dhe atë Grigori në predikimin e tij, është sepse vari dhe vdekja nënën e Zotit, nënën e jetës nuk e zotëruan dot. Prandaj urojmë njëri tjetrin në këtë ditë gëzuar dhe për shumë vjet, dhe më tepër gëzuar nënat edhe motrat tona që festojnë sot ditën e emrit të tyre. Gëzuar Pashkën e Gushtit, le ta kemi shënmërin mbrojtësen, udhërfyesen tonë, sepse ajo u bë njeriu i parë në botë që përjetoi, që gëzoi dhe që trashëgoi të mirat që Zoti ka bërë gati për të gjithë ne. Festojmë sot edhe themi se është Pashkë, sepse nuk mund të prishej ai trup nga i cili i bori trup Zoti Jesu Krisht. Nuk provoj prishje trupi i së të rëshenjë të son. Zbriti vetë biri i saj, si shto tradita, si që shikojmë edhe një ikon, Krishti me një fëmijë të vogël në dorë, që simbolizon shpirtin e së të rëshenjë tës. Zbriti vetë biri i Perëndis, për të marë nënën e Zotit, nënën e ti, dhe për të çuar në qiell, në fronin e saj, pranë trinisë së shenjtë, atje ku ka vendin e saj. Por këto të mira dhe kjo mënyrë ngjallje dhe trashëgimi jete nuk është vetëm për hyjlindëse, është për të gjithë ne, dhe ne duhet ta imitojmë atë në jetën e saj, dhe në momentin e duhur dhe ne do të trashëgojmë të mirat e saj. Le t'i lutemi asaj që të na ndihmoj në imitimin e saj. Nuk do të jemi vetëm, do të gjojmë nga ajo porosin që u dha shërbëtorve në dasmën e Kanas e Galiles. Bëni çfar t'ju thot, do na thot edhe ne, bëni atë që ju thot Zoti, sepse kjo është rruga e vetme për të përjetuar atë që e të rëshenjta përjetoi pas fjetjes së saj. Të bëjmë atë që thot Zoti, dhe nga Zoti do të dëgjojmë edhe ne atë që dëgjoi Shën Maria në Ungjill, kur na thuhet, kur i tha një grua, luma ai gjë që të ka mbajtur dhe ai gjë që të ka ushqyer. Dhe Zoti tha, po, me të vërtet lum, por lum edhe ata që dëgjojnë fjalën time dhe e mbajnë. Pra në shembullin e së të rëshenjtës, le të dëgjojmë fjalën e Zotit, le ta bëjmë atë dhe do të lumërohemi edhe ne nga Zoti. Le ta lavdërojmë të rëshenjtën, le të mos kemi frikë ta lavdërojmë atë, sepse lavdërimi i saj nuk mbetet në personin e saj, por lavdërimi që japim asaj shkon tek personi i cili mori trup prej saj për të na shpëtuar ne, për të na ngritur ne të gjithë në qiell. Lavdërimi që i bëjmë asaj shkon tek Krishti Perëndia ynë dhe tek biri i saj. Dhe jo vetëm ta lavdërojmë, por le ta thërresim atë në vështirësitë tona, le ta thërresim atë në sëmundjet tona, le ta thërresim atë në problemet tona, dhe ajo do të jetë aty për të na ndihmuar. Le ta thërresim atë që të na ndihmojë dhe në orën e fundit të jetës sonë. Le të jetë aty me ne për të na qëndruar mbrojtje përpara gjyqit të frikshëm të Perëndisë sonë. Nuk e kemi ne guximin e saj përpara Perëndisë. Ne mund të lutemi, por pesha e mëkateve tona nuk e lejon lutjen tonë të ngjitet drejt fronit të Zotit, ashtu si që ngjitet lutja e së të rëshenjtës për ne, për të gjithë ne, për të gjithë botën, për shpëtimin tonë. Gëzuar dhe për shumë vjetë vëlezër dhe motra, edhe motë më mirë, edhe më shumë, edhe me më tepër gëzim. Amin.